bisedu, edhe më në tregu se cilat janë shkaqet të cilat ishin persona që të ndryshojnë fejnë arber, si pas të e një përgjitje. Unë për vetë nuk mund të gjasë në në përshkytët të tjerë si të bëndë të shamë të bashkëbisedu si ynë, nuk mund të themë që... Po se pas mendimi të në cilat me ndasë mund të shtynë persona të cilat veç shkojnë për në komu për me bo konvertimin. E, atë që është ka të tekuë të dusja në studio, ajo e të pak atë përse ka vendosur që ta bëj pakëzimin, gati njëjtë atë arsye janë dhe të gjithë tjertë, dhe është mirë kjo që pëndohë, për arsye se pashësia i sëpëm e Kosovës dhe të edukohet, njëherë mirë që aj vend është vendi shqiptarë, kjo vend është evropian, dhe nuk jemi asë në Palestinë, asë Saudite, asë në Turqinë. Duhet të respektojmë të drejtat e popullit shqiptarë, sidomos simboli tyre kombëtar, si në mbiku e ka shkelur me të dy kombët. Pra, nuk mund t'i akuzoj gjithë hoxhallarë, se nuk janë të gjithë. Sinqerisht, ne kemi marrëdhënie shumë ngushta edhe me ish krerë të bashkësive fetare të cilët kanë raportu. Po them, shumë qartë, kanë raportu të ne dhe kanë dorëzuar edhe informacion e shtesë cilat janë vërtet të rënditëse, kështu që këtë institucionit cili po dekadohë dita ditës do të amenagjojë. Të rënditëse janë këta propagandat e juve, se Biku është në vi edhe në lini të rregullt me popullin, me kërkesat e qytetarëve, me kërkesat e antarësijës. Ndërsa, jo propaganda e juve, onë të shtakece edhe pikë, ju këtë e tini shumë mirë, mirë po, jeni duke u mundu diçka, me jasa ju popullet, diçka artificiale që nuk eksistojnë të re. Nuk janë propaganda, po janë dëvërteta. Janë dëvërteta që popli është duke u kthyer në rënjët e veta me miliona. Prej që 30 vjetë, jo që tash, po 30 vjetë e kanë majtë sekret, shkaku juj që e keni përdor, edhe dhunë, daj të tjerve. Keni Dresha ju përë zotri Vila. Nuk kanë zonë shumë asë hoxalat asë kërë. Zotri Vila, të lëmë të përfëndojnë. Janë faktet, janë faktet. Zotri Gashë dhe pastaj rikëthimi, zotri Vila. Janë faktet. Pastaj diskutojnë pastaj edhe nga aspekti. Vetëm të përfëndojnë shkurtimisht dhe pastaj rikëthimi prapë edhe të kjo e diskutojnë edhe nga. Të ti për mu janë një ora edhe në vretës sociale, edhe për mes medjave dhe gjithë konë. Arbërgoshtë nuk përfason asë kanë, e përfason vetën vetë vetën, edhe kështë që të demagogji, edhe këto sajime të tia, për mendimin të nuk kanë vend në media, edhe nuk kanë vend asë programë në jubën dështëta. Po, vetëm ta dëgjojmë, të marëm njerë, të përfundojmë fjalin dhe pas të diskutojmë edhe nga ona juaj, se si e shenë një... A i ka mase një shpinë herë, i përstërit një të fjallë. I përstërit një të shkëndrime, i përstërit një jo të rronjët e tona, jo ka vendos filon, jo kërën, jo nga cilët nuk jam lejnë asë poplimit të gjurë. Po, unë e për debat mirë, po, për debat mirë fillë, edhe me vënu kriterë, jo për fjallë poshte, edhe cilët asë pak nuk janë të këndë. Po, e lajmë të përfundoj kështu Arbërgoshë, me dimin e ti, pastaj dhe përsëri dhe bisedoj me ty edhe të shojnë marë. Po, s'ka mendim që ki nuk është asë shkencëtar, asë nuk është mendimtar, asë nuk përpashkan si kanë, ki ka mendimet e veta të poshte. Po, nuk i ka të bazume asë në qëka shkencëtarë. Po, s'ka të të Gjashqin shkenstar i kena përbot këtë fes krishter. 1, 2, a i kenit fes muslimon nësë i kena. Zonja Ilirida, të lajmë të përfundojnë fjallin Arbre nëse veç është... Zonja Ilirida, të lajmë të përfundojnë Arbre fjallin, po Arbre, mund të vazhdo shë ta përfundojnë fjallin. Gjatë tyre ditëve kemi pas musafir nga Amerika, nga The New York Times, gazetë... Nga njështë të ti, se nuk ka... Se vjetë një emën përgjësimit, ju lutna, të rego me emër me mbi emër, të rego me gjotën, vendin ku, mos të ashtoni ju me propagandat përgjësme. Se nga njështë të ndërru. Kena pa delegacione për jashtit, o zëtri, vetë disohu, i kena pa delegacionet nga Austria, nga Gjermania, nga Dëqin...